kemi kaluar në momente promocionale. Zonja Zotrin do vinë në vazhdim. Në rubrikën Dera Hapur, një këngëtar që për vitet të tëra i këndon edhe heroizmave, edhe lirikës shqiptare. Për ju, për ne, për të gjithë, Shkelzen Kelmendi. Si e Shkelzen? Faleminderit. Si këtë plu? Besa mirë. Si rrugtove sonte? Mirë, këtë. A thoni ju duka gjini rrugtova? Po, rrugtova. Rrugtova. Shkelzen, sonte po këndojmë një këngë që e keni realizuar vetë, apo me një ekip, kush janë autorët, kush janë tekstuesit? Tekstin e kam bërë vetë, ndërsa komponimin dhe incizimin kujtim Shala. Në Pej. Studio kujta në Pej, cilin e faleminderoj nga zemër, sepse ajo është promotori i gjitha këngëve të mia. Tua. Po. Për vitë të tëra keni këndu folklore, dhe vazhdojnë të folklore. Folklore, po, folk. Në përgjësi. Po sonë të cilin këngë, po, si quët kënga? Kam zgjedhë dhe këngën të cilin të faleminderit nga ju, edhe nga gjithë stafi i Odeonit, që ma bëtë mund shme, këngën për Adrian Krasnishin, të cilin sa po e kam kënduar dhe të thëtë, është edhe me video klip. Heroin e ditëve të para. Heroin komtar të ditëve të para. Pushka e cili, pushka e ti, ishte e para në Dugazin. Në Dugazin. Në Dugazin. E mbaj kanë shumë mirë. Me ondje i këndoj. Në dhimbje madhe për gjithë popullin, po heroizm i jashtëzakonshëm i Adrianit edhe i shokve të ti. Është dhe krenari gjithashtu. Mirë Shkelzen, te promovojmë bashkë. Na kemi mi të dhonë, dorë trokitjet e botës, sepse po i dorë trokasim, heroj të kombit. Skena për ty, Shkelzen. Falim ndjerit, respekt.
lidhje me spektaklin ton, vërtet tu defilon gjithçka. Bile, sikur shndrohet jo vetëm në shesh, në atë Odeonin, në Odën shqiptare, se si duket, Odeoni shqiptar ka qenë edhe Panteon, ka qenë edhe arenë, arenë gladiatorës, gladiatorës artist, e këngëtar, e falës të mirë. Edhe sonte na vjen një sportist me suksese të ralla. Zona e zotëri për ju, për ne, për të gjithë, Granit Kuleta. Granit Miserve. Mirë gjeta. Granit Kuleta është kampion bodybuilding. Në bodybuilding. Po. Kampion evropian në? Vendin e tretë në evropian, edhe vendin e shtatë kombinat botnor. I shtatë në botë, i tretë në Evropë. Mirë Granit, ku je përgatitur më herët kështu në përgjithësi si? Po në me këtë sport mirë na që dikon 10 vjet. 10 vjet. Po. Edhe të dy vitet e fundit kom fillu edhe me garu. Edhe me garu. Po, domethënë. Kush ka qenë motivi? Kush t'ka ndihmuar që të fillimisht ose kush t'ka orientuar që të rrugë? Se di si vogël e kam dashur si sport. Edhe po s'kam pas ambicie me garu, po mas një kohës me arritjet, me sukseset. Fillimisht edhe dëshira kështu po, me pas trupin tre kanë. Po, kështu kur thësh në kafe çaj din me qyrë thjeshtë në. Po më duk më mirë pa. Na i ke pështjell këta muskuj granit shumë me me këtë duks, edhe këtë duks, që këtu qëndron mirë, ma mirë se gjithkun. E qka? Mas pari qëta mës, ja hapë syt atë edhe tje, të rosësht bloka dyve. Po qka po përzijesht i aty, a ke po ato që pi ushtrojnë pëllin këtë? Jo me libra, jo me libra. Në të A që ato? A që to jenë së kjo storja. I ki që to mësë të tëtë, se ti pan me kjerë, me banesa, me krejtë. A po, he? Jam të ushtru me libra na im. Jam me libra, jam me libra. Po, mas pojtë të me ushtru trunin, se të shkurim fitness pa truna im. E, sa mirë, sa mirë që të... Pa njerë, të me ushtru trunin, se shkën njëri 40 kila, e që të 200 kila aran. Ku u pisha të shkje bëthë që? A përshe, Granit Kuleta është ty? Pa, më kanë ngus njerë që kësë. A? Më kanë ngus njerë. Qa të kanë ngus? Tam shë njerë me kryje i kalëgaj. Pa, pa, ma shumë se më këshirë, e mure vesh. E vrojtë të krytë, ma e. Ma e se kërja këmë shosë, ato e ti të bejla. Ja, të vjetë. A ki porëm to? Që kërë zhokë jam është kampion. Ku? Për të bëtjen, që që pa gjokë si ko. Edhe... Që që shënë kam shef në seri? Ha? Stopi. Stopi, e kam vesh, e ja kam shef ata muskujt ato. Në shtajem kjo këtë flanë, e vlovi vetë rëtullon më këfitje se nonë. A po, a? Pa, në e kjo këtë e të rëtullohet banë. Shumë është i kur, në e, edhe kanë të ushtëran që kjo. Kjo me të morë, në e me të ushtruhe që tash. A dybe që atë banë. Absolutisht. E kam është këllë dhe në tishin. Qaj, a? Po, a ke po ka zila për të shkyn. A po ty? Pa, për të shkyn. Po mërë. Mirë, a kënë do një klub? Jo, punaj si, trajner. Edhe trajner? Po trajner personal. Klub tajme nuk kom, po por... shfrytëzoj kështu apsire në klubet tja. Si trajner personal? Po, personal. Do më thonë, në do një klub caktuar të njohur, i ushtronë të tjeret? Po. E po bukur shumë. Cilat jenë planet tua, Granit, në vazhdim? Po. Pa nuk fleky? Pas ty në suksesu që i po, më thonë kam bjën Kosovë dhe vajnë e tretë në Evropë, vajnë e shtotë në Botnoro, ka qenë në Dubaj, i në kondi kënë 198 shtete. 198 shtete. Edhe shpesoj tash edhe vitin tjetër apet me vazhdu me pjesën e garave. Me pjesën e garave. Në Kosovë kjo garë zhvillohet edhe nivel republike, edhe në nivel kështu... është nivel Kosovës edhe nivel në barë komtar. Edhe në barë komtar. Në nivel barë komtar ke marë pjesë? Po. Në kategorinë tëmë në vendin e parë, kam marrë. Përsëri në vendin e parë, në kategorinë tënde. Po, kategorinë tënde. Të shqiptarë. Po, kategorinë dhe 90 kila. Kena ku ka komën kënaj? A, dora, ka fal. Janë kategori, si kategorizohë? Janë kategorinë të ndome, me kilogram. Në më thonë, kategoria është, kategoria jeme është kategoria gjysë me ronë, pej 80 dhe 90 kilogram. Po? Edhe tani është kategoria e ronë, pej 90 dhe për pjetë. Edhe ka kategoria e mesme me kilat e poshtë. Ju jeni kategoria e? Gjysë me rëndë. Gjysë me rëndë. E kjo çfarë kategori e ishë bërë? Ja, unë një herë sem kategori heqë. A ty ishë bërë për kategori. Zero, penër. Zero? Ja, pojta, ullët të. Që të durën, që të? Ha? Që të ta kalëzhe unë e zero ty një herë? Që të durën shtu? Që të?
Ti do dhe terë le më tash më. A pizet, pizet. Dole. Me tarë ti do më. Ha, do pri. Mos, jo. Më nai më hip në kom çtu nai. Bëra bëra kirë, bëra kirë. Badihova. Trenon. Badihova çë. Edhe me kom. Ha. Kofa, no, no, no. Apo viajat. Apo viajat, ha? Pore. Po në shqiptoria më në rraj. Ga. A ti rën, ha? Po rraj, po rraj. Po më lare është rraj në nahem. Qa, dhe që është pa rraj, që ko... Korgjo. Mirë, a ke uru për që është bë kampion? Pa, ku më uru që bë kampion, edhe njeve që si kampion është vërtet na duhen, që ka shumë disiplin. Ti me naserin e stopit, me ushqy ma mirë, me mbajtë... Ja, për ushqy në nahem. Ja, kur gujen që alojna, thonë. A do të ushqyshmëri e veçantë? Do të një ushqyshmëri e veçantë? Kejti caktum, edhe do të një dietë ko gjagatë, 6 muaj për një pregaditje, më thonë do të ushqimi në domës, brumnat, qeshirnat, indyrnat, ko gjo. Qysh flio, pite jo? Ja, ja, qeshirnat, ko gjo. Ja. Do të 3 javë, ditë në hongër vesh vëtë bordë. Po, do të në hongër vesh kushtit. Tani dhëtë në hongër veç livurët, tani dhëtë në hongër pullën krejtë. Tani me shkuar t'jën gara me bërë shka. Cilat janë gara t'arshme ku dëshkës? Gara t'arshme është gara e prillët në Kosovë. Mas prillët është kampionati evropian prapë, në maj. Edhe jënë dhe gara tjera që... A ka Kosova garus të... Pa, ka shumë... Ka, nuk ka shumë. Cili është nivelli i tyre? Nivelli i mirë është. I mirë është. Se kemi pas një loj tradite shumë të mirë. Po, është nivelli i mirë, po kemi përkrave pak për i shtetit. Pak ose fare, e bani krejt vetë. Krejt vetë, do të me mjetët financiore krejt vetë. Me është që me proteina, me të... Me të gjitha. Edhe proteina, po jo steroide, kështu? Jo, proteina të në është që... Proteina të natyrshme, kështu? Të cilat e mbulojnë pjesën e shqimë. Ushqim shtesë, po. Ushqim shtesë. A ta falenderojmë nga zemra kampionin? Pa edhe nga Lukëfit. A ta duar të rëkosim edhe nga Lukëfit, ja? Granit, shumë falinderi që ishëm i ne, ecim tuti se këtë nga cmanë të rrugën se... Ja tash këme morë, ja shtu një avëtila. A? Një avëtila? A? Më rritë në avëtila, në mështë avëtila më marit? Një avëtila në lëmë? Ko, ko, më në lëmë! Hajti? Me konë në bazen. Hajtë, me konë në bazen. Falinderi që. Lati në mështë.
e tëra. Flani mirë, ndroni bukur zonë në pashe. Natën e mirë, miru pasi një javës tjetër.